Të ndërruar Sonja dhe Sotrinj, ju përshëndesim dhe juroj mirëseardhje në këtë edicion informativ në Radio Televizionin Adrianet. Jeta politike dhe ekonomike vijon të denoncohet tashmë publikisht nga Nikol Prenga, qytetari vendosur për drejtësi në këtë vend. Pas denoncimit në prokurori të gjithë presidenteve të Shqipërisë, Prenga nuk është i qetë edhe me zhvillimet parlamentare dhe ato qeverisëse. Ndaj në një letër të hapur drejtuar institucioneve zyrtare më të rëndësishme në Shqipëri dhe atyre ndërkombëtare, akuzon politikanët për shkelje të ligjit. Personazh interesant nga Durrësi, drejtori ekzekutiv i shoqatës Jeta e Re, Nikol Prenga, i cili pasi hodhi në gjyq kryebashkiakun e qytetit Dako për prishjen e ndërtesës së shoqatës dhe më pas akuzoi në gjykatë të 8 kryeministrat të vendit, u ka drejtuar dhe një letër të hapur publike presidentit të Republikës Nishani, kryeministit Rama dhe të gjithë institucioneve të rëndësishme të vendit, përfshirë të gjitha ambasadat e akredituara në Tiranë, si dhe ambasadorit të SBE-s. Letra është në vazhdim akuzave të tij të mëparshme, duke kërkuar që të nxirren përgjegjësia për shkatrimin ekonomiko-financiar të vendit. Në thelb, në këtë letër, paraqes me këmbgulje para autoritetet, të dalë përgjegjësia 25 vjeçare dorë-dorë së qeverive, të cilat kanë shatruar një ekonomi të tërë, një populli, kanë shatruar një nerë e një dinitet, një populli të tërë. Kanë cilë një varfëri të skanshme dhe kanë snur rëndë se edhe në komtare që sot dere dhona droga, prostitucioni e gjera tjera, por qindra e mira djelën bia dhe bia këti vendi nuk u dhjen dhe kocët ku i kanë në përdete oqeane apo trafikora. Nikola në këtë letrë akuzon të gjitha aksionet e sot në parlamentarë qeverisëse, ku si pas ti, në emër të ligjit shkelen ligjit, në emër të së drejtës luftohet e drejta, në emër të popullit punohet kundër ti, me vepra dhe në emër të moralit përkrahet amoraliteti. Akuza direkte është shkatrimi i vendit, shkatrimi i bazë ekonomike të ndërtuar me sakrifica, me gjakë me dierës të populli. Që na fabrikat e uzinat, që na kombinatet tekstilet, që na veprat bujqësore, që na kultura, të gjithë objektet social-kulturore, ekonomike, tjera, të cilet e në përkëm në shatëror që ka qenë derës pika gjako dhe derës të popullit. Nikola Shprehet se shpreson që organizmet nërkomtare do të thonë stop të gjitha shfaqeve abuzuse dhe shkatëruese të jetës politike dhe ekonomiko-financiare në vendin tonë. Nga një vëzhgim i kryer në shkollën 9-vjeçare Isufera në Shkollë të Durrësit, mësuam se infrastruktura e saj nuk është në kushte të mira, ndërkohë që shumë shpejt për rikonstruksionin do të ndërhyjë një donacion kuvajtian. Largimi i 3 nxënësve si pasojë e kërkesës për asil në Gjermani është gjithashtu një realitet për këtë institucion arsimor. 543 nxënësit që mësojnë në këtë shkollë janë pajisur me tekstet mësimore. Ashtu si në të gjithë qarkun e Durrësit, edhe në shkollën 9-vjeçare Isufera në Shkozet ka nisur sezoni shkollor 2015-2016. Në të mësojnë 543 nxënës. Në një intervistë për Adrianet, drejtori i kësaj shkolle, zoti Lefter Berbiu, u shpreh rreth problematikave që ka kjo shkollë. Shqetësimi kryesor që shkolla Isufera ka momentalisht është amortizimi i madh deri në degradimin e mureve brenda klasave të saj. Disa nga këto klasa nuk mund të funksionojnë më për arsye se lagështia është tepër e madhe dhe e bën të pamundur një zhvillim normal të procesit mësimor. Klasat që janë të bllokuara nuk bëhet mësim. Pra 17 klasa që kemi gjendje fizike, shkolla bëhet me dy turne, 10 klasa paradite dhe 10 masdite, që kështu nuk ka pas problem për zhvillimin e mësimit. Megjithatë, zoti Berbiu theksoi se së shpejti do të nisë rikonstruksioni kësaj shkolle në saj të një investimi që donatorët kuvajtian do të bëjnë për të ndërhyrë në përmirësimin e kushteve të këtij institucioni arsimar. Gjatë intervistës me drejtorin e shkollës doli në pa një tjetër problem madhor. 30 nxënës janë larguar nga kjo shkollë dhe mendohet se shkaqet e mosprezencës së tyre lidhen me arsye emigrimi jashtë vendit apo me ndonjë iniciativë për azil në shtetet europiane. Megjithatë, drejtori Berbiu u shpreh se dyert e shkollës janë gjithmonë të hapura për nxënësit që rikthehen. Nga këta 523 nxënës kemi një kontingjent nxënësi që janë të larguar në Gjermani dhe këta janë në Rom. Nga këta, për këta nxënës në përgjithësi në të gjithë shkollën janë marrë tekstet shkollore, edhe për nxënësit Rom kanë ardhur tekstet, janë marrë, herë kanë ngelur vetëm pashpëndar tekstet e Romëve që pritet të rikthehen nga Gjermania, për nga shtetit.
Nëse këta nxënës rikthehen përsëri, sigurisht që në ambientet e shkollës tuaj do ketë hapësira. Në shkollën e hapur në momentin kur kthehen do regjistrohen në për klasat përshkatëse. Nxënësit e shkollës Isu Fera janë pajisur me të gjitha tekstet mësimore, ndërkohë që në një komunikim me ta, shqetësim kryesor i tyre ishin ambientet ku zhvillonin mësim. Çfarë do doje që të ndryshonte këtu në shkollën tënde? Tjetër se atumet, mos kolloj ujë, asgjë, ti ke të gjitha. Çfarë është më shumë ti problem gjatë stinës së dimrit? Ftohti. Po, ke gjamë të thyme. Jeni pajisur të gjithë me tekstet shkollore? Që të gjithë kemi të gjitha tekstet shkollore të rregullta, të kemi të reja dhe nuk kemi pasur ndonjë problem siç se kemi probleme si për shembull nxënësit e Rom janë pajisur të vetë nga shkolla, shkëdesur vetë drejtori i shkollës. A ka të larguar nga klasa juaj? Që kanë shkuar në shkollë tjetër po, por që e kanë në shkollën një. Po. Ka ndonjë shok të larguar nga klasa juaj? Po, ka. Është. Për çfarë arsye është larguar? Për jetes më të mirë. Ka shkuar jashtë? Po, në azil. Në shkollën nëndëvjeçare Isu Fera, ashtu si në të gjitha institucionet e këtij lloji, duhet të funksionoj edhe bordi i komunikimit të prindërve, mësuesve dhe nxënësve. Ne mësuam se pjesa më e madhe e prindërve mungojnë në mbledhje të rëndësishme ku duhet të njihen me mbarvajtjet e fëmijëve të tyre, ndaj kërkohet një pjesëmarrje më e madhe e tyre. Vlerat historike dhe turistike të Durrësit shpeshherë ndjehen inferiore përballë realitetit ndotës dhe mosmirëmbajtjes nga ana e strukturave përgjegjëse. Shkëmbi i Kavajës, një zonë turistike mjaft rëndësishme, është braktisur nga vëmendja e pushtetit lokal, duke bërë që territori i përreth të mbulohet nga kallamishtet e mbeturinat inerte. Si pasojë e gjithë identitetit i historik luftarak tashmë përkthehet në një pikë referimi të shëmtuar që vetëm vlerë nuk përçon. Shkëmbi i Kavajës me ndarjen e re territoriale ndodhet në administrimin e Bashkisë së Durrësit. Zona e shkëmbit të Kavajës, edhe pse mjaft e njohur në histori, edhe pse në afërsi të plazhit pak metër larg bregut të detit, duket sikur është lënë në mëshirë të fatit, sikur ndodhet në një skaj të humbur të rrethit të Durrësit dhe jo në një zonë që është epiqendër turistike për të gjithë vendin. Në anë të rrugës dytësore kanë filluar që të hidhen mbeturina inerte. Të mos harojmë se jemi në një zonë që është resurs historik për vendin tonë, pasi pikërisht këtu ka filluar preludi i luftës civile në Romën e Lashtë mes Cezarit dhe Pompeut. Por në vend që të ishin vendosur tabela që detajojnë ngjarjen historike mes tyre, vendi është lënë në mëshirë të fatit, ngado kallamishtet të shumta që shërbejnë si habitat mushkonjash. Brezi ish rajonit mbrojtës në periudhën e diktaturës, ku kanë qenë të instaluar topa të kalibrave të rënd të artilerisë bregdetare, një nga më të pakalueshmit të Ballkan, është bllokuar nga bimësia e egër dhe tunelet zdihet se çkan tashmë në brendësi të tyre. Me që disa dynim kalamishtesh mbulojnë horizontin të rësisht, të kryohet për shtypja e reme, si kur ndodhesh në një lagun peshkimi dhe jo në një zonë plot resorte e hotele turistike. Plerat janë hedhur në zonë gjithandej pas një kujdes dhe frikë nga ligji që duket se në këtë territor nuk ekziston. Deri në muajin qershor, ky territor është administruar nga ish komuna e Gjavzotajt, por edhe me gjithë se zgjedhjet vendore ka disa muaj që kanë përfunduar tashmë, me sistemi mindarës të ri të territorit, përsëri pika turistike e shkëmbit Kavajës duket e mbetur të rësisht jashtë kujdesit. Mbështetja për zhvillimin e trafikut të mallrave dhe udhëtarëve përbën qëllimin e nënshkrimit të protokoll marrëveshjes ndërmjet autoritetit portual të Durrësit dhe atit të Barit. Marrëveshja ndër të tjera synon bashkëpunimin në aktivitete operative të kërkimit dhe formimit në sektor të interesave të përbashkët. Në ceremoninë e zhvilluar në mjedise të autoritetit portual të Barit mori pjesë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama si dhe drejtues të porteve dhe administratave detare përkatëse. Autoriteti Portuar i Durrësit dhe i Barit do të zhvillojnë bashkërisht aktivitete operative të kërkimit dhe formimit të sektorëve të interesave të përbashkëta, për mbështetjen dhe për zhvillimin e trafikut të mallrave dhe udhëtarëve midis së dy porteve. Gjithçka është përcaktuar në një marrëveshje që u zyrtarizua me 15 shtator 2015. Protokoll marrëveshje u nënshkrua pas ditën e së martës nga drejtori i përgjithshëm i Autoritetit Portuar të Durrësit, inxhinier Gazben Sharsi, dhe presidenti i Autoritetit Portuar të Barit, Francesco Mariani. Në ceremoninë e zhvilluar në mjediset autoritetit portual të Barit, mori pjesë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, si dhe drejtues të porteve dhe administratave detare përkatëse. Duke përshëndetur pjesëmarrësit, kryeministri i vendit Edi Rama vlerësoi rëndësinë e forcimit të bashkëpunimit mes dy porteve. Drejtori i përgjithshëm i autoritetit portual, inxhinier Gazben Shalsi, nënvizoi vlerat që merr aktualisht bashkëpunimi në sektorin e sistemeve logjistike në mbështetje të trafikut detar.
Presidenti Autoritetit Portual të Barit Mariani tha se kjo marrëveshje jep një perspektivë të re zhvillimi që mund të bëhet themelore për zhvillimin të dy territoreve tona. Aktualisht në portin e Durrësit mbërrin rreth 89% e udhëtarëve që vijnë apo nisën drejt portit të Barit. Linjat e transportit detar në portin e Durrësit i kthehen normalitetit. Gjatë sezonit veror, numri i tragjeteve që udhëtonin kryesisht drejt Italisë shkoi në 49, ndërkohë që mjetet shtesë të lundrimit tashmë nuk do të jenë në aktivitet. Gjatë muajit gusht që përkon me pikun e pushimeve verore, janë mbi 246.000 udhëtarë shqiptarë dhe të huaj që kanë shfrytëzuar tragjetet e linjave nga Durrësi dhe Anasjelltas. Fundi i sezonit turistik ka bërë që të largohen nga linja tragjetet shtesë që ishin futur në lundrim gjatë stinës verës. Sipas një njoftimi të Autoritetit Portual të Durrësit, ditët e fundit ka përfunduar lundrimi i tragjeteve shtesë, ndërsa numri udhëtarëve ka rënë ndjeshëm. Kjo shënon edhe fundin e fluksit të udhëtarëve me tragjete që rikthehen në vendet ku banojnë në shtete të ndryshme europiane pas përfundimit të sezonit veror turistik në vendin tonë. Nga statistikat e paraqitura, ky fluks mjetesh dhe i udhëtarëve është përballuar nga 49 tragjete që kanë punuar në dopjo kors në nisje dhe mbritje. Gjatë muajit gusht, që përkon me pikun e pushimeve verore, janë mbi 246.000 udhëtarë shqiptarë dhe të huaj që kanë shfrytëzuar tragjetet e linjave nga Durrësi dhe Anasjelltas. Ndërsa gjatë dy javëve të para të muajit shtator, ky fluks ra ndjeshëm. Kanë qenë mbi 50.000 udhëtarë që kanë shfrytëzuar tragjetet e linjave nga Durrësi drejt porteve të Barit, Anconës dhe Triestes në Itali dhe Anasjelltas. Pjesa më e madhe e tyre, rreth 40.000, kanë qenë kryesisht shqiptarë që kaluan pushimet verore pranë familjeve, janë nisur me tragjete nga Durrësi drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë. Vendimet arbitrare të drejtësisë dhe gjyqtarët e korruptuar po pengojnë ekonominë dhe zhvillimin e saj. Ky ishte mesazhi i përcjell nga kryeministri Edi Rama në tryezën e përbashkët të organizuar mes qeverisë dhe Bankës së Shqipërisë mbi sfidat ekonomike që ka vendi dhe kreditimi. Sipas kryeministrit, zhbllokimi i kanalit të drejtësisë për të mundësuar bankave ekzekutimin e kolateralit dhe çlirimi i bankave nga kthetrat e korrupsionit të drejtësisë është një hap i rëndësishëm për zhbllokimin e kredive. Ne e kemi marrë me shumë shqetësim qysh në ditën e parë çështjen e kredive të këqija si shprehje kuptim plot e një ekonomie në krizë, por mbi të gjitha e një gjendje financiare tejet kaotike. Dhe faktikisht besoj që plani i propozuar nga guvernatori dhe i diskutuar dhe i dakordsuar me qeverinë në këtë drejtim do t'jap rezultatet e para, por jo të mjaftueshme përsëri. Sepse dhe përsëris pa u lodhur dhe në fund fjales time dhe ndjes nëse do të bëjmë mërzitshëm, edhe kjo ka një limit. Dhe përsëri zhblokimi përfundimtar i kanalit drejtësisë për të mundësuar të gjitha bankave ekzekutimin e kolateraleve është hapja e një perspektive tërësisht tjetër për kreditimin në këndvështrimin tim. Gjatë dy viteve të qeverisë së majtë është azgjësuar shumë herë me shumë lëndë narkotike se gjatë 8 viteve të qeverisjes së djathtë, madje gjatë këtyre dy viteve është kultivuar 8 herë më pak se të gjitha vitet e shkuara, kjo u deklarua nga ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri gjatë konferencës Antidroga Histori Suksesi mbajtur në ambientet e Pallatit të Kongreseve për prezantimin e rezultateve të arritura nga policia e shtetit gjatë këtyre dy viteve në luftën kundër prodhimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Pavarësisht akuzave të opozitës ndaj kujdo, kryeministrit, ministrit, drejtuesve të policisë, si me dëme kapot më të mëdhej drogës, sa herë arrestohet ndonjë punonjës policie apo drejtues policie i përfshirë në vepra penale, ne zgjedhim të vazhdojmë këtë rrugë,
sepse besojmë që kjo është rruga e duhur, duke luftuar fillimisht brenda radhëve të policisë, duke mbajtur larg punonjësit e policisë nga abuzimi me detyrën dhe korrupsioni, për që në gjendje për të pasur rezultate solide në luftën kundër krimit në rrugë. Janë shkatruar mbi 690.000 rënjë kanabis. Tregues ky i suksesit të padiskutueshëm të policisë shtetit me ndihmën e vyer të Guardia di Financa. Ambasadori amerikan Donald Liu deklarui se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin fuqimisht luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, sapo kemi caktuar një prokuror federal të SBA-s që të punojë me njësinë antikorrupsion të prokurorisë së krimeve të rënda. Një agent i FBI-s do të vijë javën e ardhshme për të punuar me policinë e shtetit shqiptar dhe ekspertët tanë, po mbështesin hartimin e ligjit për Byron Kombëtare të Hetimit dhe reformimin e gjyqësorit. Shtetet e Bashkuara mbështesin fuqimisht luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Sapo kemi caktuar një prokuror federal të SBA-s që të punojmë me njësinë antikorrupsion të prokurorisë së krimeve të rënda. Një agent i FBI-s do të vi javën e ardhshme për të punuar me policinë e shtetit shqiptar. Dhe ekspertët tanë po mbështesin rihartimin e ligjit për Byron Kombëtare të Hetimit dhe reformimin e gjyqësorit. Si majoranca, ashtu edhe opozita, e kanë kritikuar njëra tjetrin për lidhje me krimin. Më lejoni të them se të dyja palët e bashkëndajnë këtë problem. Lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit duhet të ngrihet mbi sherret e partive politike. Shqipëria ka nevojë që të gjithë udhëheqësit e saj të punojnë së bashku për të luftuar kriminalet, trafikuesit e narkotikve dhe zyrtarët e korruptuar. Shqipëria mund të mbështetet në përkrahjen e Shteteve të Bashkuara në këtë luftë historike. Prej ditës së hënë OTR do të kenë edhe një detyrë të re, atë të regjistrimit online të bizneseve të reja. Lajmi u bë i ditur nga drejtoresha e qendrës kombëtare të regjistrimit Vasilika Viero, e cila prezantoi edhe marrëveshjen e arritur, ndërsa theksoi se kjo strategji do të shkurtojë kohën e regjistrimit dhe kohën e pritjes së biznesmenëve në sportelet e QKR-s. Në një komunikim me media, drejtoresha e qendrës kombëtare të regjistrimeve ka folur këtë të mërkurë në lidhje me ecurinë e procesit të regjistrimit të bizneseve në kuadër të operacionit anti-informalitet që ka nisur prej fillimit të këtij muaji. Ndër të tjera, Vasilika Viero theksoi se nëse në 9 muaj ishin regjistruar rreth 23.000 biznese gjithsej, vetëm për 6 shtatorit janë regjistruar mbi 15.000 biznese. Për këtë arsye ajo njoftoi se nga e hëna javës ardhshme, të gjithë subjektet që kërkojnë të regjistrohen mund ta kryejnë këtë procedurë edhe tek notarët, të cilët do të trajnohen mbi prodhësimin e formularëve të regjistrimit të bizneseve, por mund të vazhdojnë edhe përmes metodës online. Regjistrimi përmes metodës online është më i shpejti dhe më i vlefshëm atë të regjistrimit në zyrat e QKR-s. Kjo metodë nuk shoqërohet me kosto shtesë, ndërkohë që një tjetër rrugë zgjidhje është të propozuar regjistrimi përmes notarëve nëpër zyrat notariale. Këto zyra do të hapen në të gjithë vendin në mënyrë që të shmangen radhët e gjata, si dhe do të shoqërohen me kosto modeste, u shpreh Vasilika Viero. Sa i përket sporteleve të hapura në ambientet e tatimeve janë 11 të tilla, njoftoi ajo, e cila bëri thirrje për vazhdimin e formalizimit të biznesit në Shqipëri në kuadër të nismave të fundit të marra nga qeveria. E pranishme në këtë konferencë për shtyp ishte edhe Mimoza Sadushi, kryetare e dhomës së notarëve, e cila ritheksoi faktin që regjistrimet mund të bëhen edhe nëpërmjet notarëve, por me një kosto thuajse të papërfillshme.
Vendosja e kasës fiskale është e papërballueshme për aktivitetin që ushtroi, me këto fjalë qindra tregtar të vegjël në Bulqiz janë drejtuar në protest bashkisë së Dibrës për të kërkuar një zgjidhje për këtë problem. 300 tregtarët e vegjël kërkojnë trajtimin si ambulant nga drejtoria e tatim taksave pasi sipas tyre nuk i përballojnë dot të gjitha detyrimet që duhet paguajnë. Një përfaqësi e tyre është pritur në takim nga kryebashkiaku Shukri Xhelili. Tatimorët e Dibrës kanë detyruar tregtarët e vegjël në pazarin e qytetit të mbyllin dyqanet e tyre dhe të dalin në rrugë për të protestuar kundër vendosjes së kasave fiskale, pasi sipas tyre, kjo është një e padrejtë që i bëhet kësaj kategorie tregtarësh, duke pasur parasysh kushtet në të cilat ato tregtojnë mallrat e tyre, si dhe taksat e papërballueshme për të paguar. Jan pikërisht 300 tregtarë të këtij qyteti që prej vitesh ushtrojnë aktivitetin e tyre në pazarin e Peshkopisë, në Shi dhe Dobor. Ndërkohë që përveç taksave dhe qiras që duhet i paguajnë pronarit të tokës, janë urdhëruar nga tatimorët të ndërpresin aktivitetin e tyre deri në vendosjen e kasave dhe regjistrimin e tyre sipas ligjeve në fuqi. Kam bërë aplikime të gjitha. Haj pa letra, me letra. Kush pa letra? Gjithë tregu. Gjithë tregu pa letra? Po, unë i kam bërë. Urdhëno. Atëherë pse ndodhen sot gjithë? Nuk e di. Urdhëno, kasë të gjitha. Urdhëno kasën. Kam bërë letra, kam bërë regjistrim e kreta. Si doni mama te qe? Ai popli kam marru u ketën e thom se shkin Gjermoni, se shkin Itali. Kam marru u mërket, që një orte, kam marru. Vetëm ka rikë të atin e rëgët e veta që i kanë. Se kanë hip horrat në pushtet, në ka rikë. Asë një nuk jenë shqiptarë. Kasën ku të vemë, ne nuk kemi asë një lojë kushtë, ne jemi të këtara bulnat, nuk kemi një prizë, një spinë kërkoni. Ku i kërkonat, ku i kërkonat këne? Ne jemi përjeshtë, në zhjimës në malit e kemi në shiji. Po mija, është kërkuar nga bashkisë? 6 mujë nuk dalim më hapë malin fare, sa në Dibra, vend malora, vend bore. 6 mujë dimër. 6 mujë dimër, kur ke eti? Pa ne, ne imit këtim. Në të nga gjënë punë, në shkim po. Vinë esë dhe e lojë t'i gjënë, në shkim po. Po, dim një s'ka punë dhe këtu këne, këtu këne, nuk po si qitetet tjera, jo. Më pas, ata kanë trokitur në dyert e bashkisë Peshkopi për të kërkuar një zgjidhje të problemit. Ndërkohë, kreu i bashkisë Shukri Xhelili për mikrofonin ton ka dhënë edhe detajet e këtij takimi me një përfaqësi të tregtarëve protestues, ku sipas kryebashkiakut, aktiviteti i tyre në pikpamjen e ligjit është jashtëligjshëm, por kemi rënë dakord që ato të regjistrohen si tregtar ambulant, e që të ndodhë kjo duhet edhe miratimi i tatimorëve. Në përgjithësi këto tregtarë ne bisedojmë sot patëm me një përfaqësi të këtyre dhe në fakt ato janë të pa licencuar dhe pa kasa fiskale. Pretendimi tyre është që të gjenë një zgjidhje më të lehtë, më të zbutur, me fjalë pasi nuk kanë punë dhe është puna atyre është sezonale, xhiroja është shumë e vogël dhe detyrimet nuk mund t'i përballoj. Ne ju kërkuam një listë të atyre tregtarëve që operojnë në atë treg, si thua është një treg me një grup njerëzish që me dyqanet vogla dhe ose me ambientet vogla për shitje, për t'i kërkuar drejtorisë tatimore që të trajtohen si tregtar ambulant. Pasi, deri këtu, kemi rënë dakord që mund t'i përballojmë detyrimet si tregtar ambulant. Dhe nëse drejtoria tatimore do na e miratoj këto, atëherë dhe ato janë dakord që t'licencohen në këtë drejt në këtë nivel. Ndërsa për më shumë, për të trajtuar si persona fizik, e kanë të pa mundur që përballojnë detyrimet që rrjedhin nga ajo. Unë uroj që gjejmë një zgjidhje në interes për bashkët. Okay. Dhe në zbatim të ligjit. Ju falënderoj. Dhe të fushatës kundër informalitetit. Në dyert përpara bashkisë dëgjohen edhe zëra që kundërshtojnë kategorikisht çdo lloj kompromisi, duke kërcënuar deri në grevurie së bashku me fëmijët e tyre. Në qytetin e Gjirokastrës ka nisur lirimi i hapësirave për rreth pallantave të banimit. Policia bashkiake ka nisur në terren punën për heqjen e të gjitha kioskave pa leje për t'ia rikthyer qytetarëve hapësirat e sheshit përpara godinave ku banojnë. A
Ashtu si qishte dhe paralajmëruar më përpara, Bashkia Gjirokastër ka ndërmarrë një nisëm për lirimin e të gjitha hapësirave të gjelbërta të cilat janë zaptuar pa të drejtë nga individë të ndryshëm. Ditën e sotme ky aksion ka startuar nga lagja Zinxhira, e cila është një prej zonave më problematike për sa i përket zaptimit të hapësirave të gjelbërta. E më pas ky aksion do të shtrihet të gjithë qytetin e Gjirokastrës. Është shprehur një prej përfaqësuesve të policisë bashkiake. Është bërë njoftimi para 10 ditësh. Nuk kemi pasur në një konflikt me banorët. Banorët janë vetë të ndërgjeshëm që duhen lëruar. Ato që janë proces legalizimi do të ndërmarrim një aksion të më vonshëm. Po thuaj se në gjitha pallatet janë zënë hapësira rreth tyre. Do t'i lërojmë të gjitha. Kjo nuk është një aksion rutin, do të jetë në vazhdimësi deri në lirimin e plot të hapësirave. Zona më problematike është kjo ku jemi, në Zinxhira, por në të gjitha zonat ku ka pallate, e njëta problematike është. Do të vazhdojmë deri në lirimin e hapësirës fundit. Në qytetin Elbasanit janë 160.000 metër katror lulishte gjelbëruar, e cila menaxhohet nga ndërmarrja e pastrim gjelbërimit. Punonjësit e kësaj ndërmarrje ndodhen non-stop gjatë të gjithë ditës dhe mbrëmjes në teren për të mirëmbajtur dhe pastruar të gjitha sipërfaqet e gjelbëruara me pemë, lule e lulishte, duke e bërë Elbasanin të renditet ndër qytetet më të vlerësuara në këtë drejtim edhe nga organizmat të huaja përmjedisin. Punëtorët e gjelbërimit në Elbasan janë të parët që i thonë mirëmëngjes qytetit të tyre. Çdo ditë ata e nisin punën më herët se të tjerët, me lagje në rrugëve të qytetit, ujitjen e luleve në lulishtet e qytetit, e deri tek pastrimi i parkut të rinia. Sipas inxhinier Nazmi Xhaferri, punëtorët punojnë me dy turne para dite mbas dite për të mbajtur sa më pastër dhe të gjelbëruar qytetin e tyre. Në ndonjë rast janë vetë qytetarët të cilët e ndotin apo e dëmtojnë lulishten, teksa ulen për të luajtur apo pushuar. Qyteti Elbasanit ka gati 160.000 metra katror lulishte të gjelbëruar, të cilat kërkojnë shërbim të përditshëm. Lulet e mbjella në lulishtet e qytetit qëndrojnë të celura në çdo stin të vitit, falë shërbimeve që u bëjnë punonjësit. Ne fillojmë punën në orën 6. Të gjithë punëtorët dalin në orën 6 dhe bëjnë pastrimin e parcelave të qytetit. 6 deri në orën 8. Pastrojnë, shijnë gjithë parcelat e qytetit. Çdo punëtor ka parcelën e vet. Bas pastrimit bëhet shërbimet e tjera në sipërfaqet me e gjelbëruara. Mas dite dalin punëtorët që vadisin nga ora 5 deri në orën 8:30, ndonjëherë edhe deri në orën 10 darkës. Rrugët e pastra, gjelbërimi i përhershëm dhe lulet shumë gjyrshe janë ky trinomi që mjaft vizitor vendas dhe të huaj vlerësojnë qytetin e Elbasanit. Spitali Pediatrik i Burrelit vlerësohet për shërbimet që ofron për pacientët nga prindërit e voglushve që kërkojnë ndihmën e bluzave të bardha. Sipas tyre kushtet e spitalit janë të kënaqshme dhe stafi mjekësor i shërben siç duhet fëmijëve të shtruar. Gjatë një vëzhgimi të bërë në Spitalin Pediatrik të Burrelit, nënat e fëmijëve të shtruar deklarojnë se kanë të gjithë shërbimin e nevojshëm në dispozicion dhe se kushtet janë kritikisht optimale. Për disa nga nënat e intervistruara, nuk është hera e parë që ata qëndrojnë në pediatri me fëmijët e tyre të shtruar, por ata kanë vërejtur se shërbimi i personelit shëndetësor është në rritje. Sa i përket medikamenteve mjekësore, ata thonë se janë afruar nga spitali dhe se prindërit nuk janë detyruar të blejnë jashtë në farmaci. Shërbimi është shumë i mirë, ka pas shumë përmirësim, domethënë prani kam çdo gjë është shumë për dash pastër, dash çdo gjë shumë mirë është. Jo, dy herë ka bëvaki që 3 vjeç 4 mush është çunim, edhe domethënë ka qenë shumë shërbim i mirë, nuk di çfarë të thënë, është shumë mirë. Ka patur akses pasi këtë? Po, shumë mirë ka pas përmirësim direkt biles, jo, pa dal, ka qenë shumë mirë. Shërbim na bën. Ka pasur akses? Shumë mirë, ka pas, se kemi punë herë çira, nuk hera e parë si bin tani. I bin për herë këto fëmijë në na bën shërbim, në doktor shumë mirë fëlin. Firma janë mbledhur gjatë fushatës për liberalizim të vizave të ndërmarra nga Fondacioni i Kosovës për shoqëri të hapur në partneritet me disa organizata jo qeveritare kosovare. Peticioni me nënshkrimet e qytetarëve i është dorëzuar zyrës Bashkimit Evropian dhe Ministrisë së Integrimit. Fushata ka vazhduar edhe me peticionin online, i cili ka mbledhur afro 4.000 nënshkrime.
Fondacioni Kosovës për Shoqërinë e Hapur në partneritet me disa organizata jo qeveritare kosovare i dorëzoi zyres e Bashkimit Evropian dhe Ministrisë së Integrimit 54.829 nënshkrime të mbledhura për fushatën për liberalizim të vizave. Fushata për liberalizim të vizave ka nisur në prill të vitit 2015 me letrën e hapur që Shoqëria Civile ja ka dërguar përfaqësuese së lartë Bashkimit Evropian Federica Mogherini. Fushata ka vazhduar me vendosjen e posterave sensibilizues në hapësirat e aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës me mesazh për pamundësinë e lëvizjes së lirë, si dhe në për të gjitha rrjetet sociale. Po ashtu fushata ka vazhduar me peticionin online i cili ka mbledhur afro 4.000 nënshkrime. Në 7 qytetet kryesore të Kosovës është organizuar mbledhja nënshkrimeve nga qytetarët. Qytetarëve ju është dhënë mundësia që t'i dërgojnë edhe karturina të personalizuara shefit të zyres së Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesit të posaçëm të BE-s Samuel Shpogar dhe ministrit kosovar për integrim evropian Bekim Çollaku për të shprehur pakënaqësinë lidhur me mohimin e së drejtës legjitime të lëvizjes së lirë. Interesim për ta nënshkruar peticionin kanë shprehur 54.829 qytetar, ndërsa janë dërguar gjithsej 1.020 kartolina. Pjesë e fushatës është edhe një film dokumentar i cili pritet të shfaqet në tetor të këtij viti. Ish kryeministri grek Alexis Tsipras është i vendosur të mos bëjë koalicion me konservatorët e Demokracisë së Re në Greqi pas zgjedhjeve të 20 shtatorit. Tsipras shpjegoi se përse nuk është e mundshme një bashkëqeverisje me Demokracinë e Re. Sipas tij, Syriza është forcë majë, Demokracia e Re djathtë dhe rrimisht nuk përputhemi, tha Alexis Tsipras. Shefi konservatorëve të Demokracisë së Re, Evangelos Meimarakis, vazhdon të insistojë në nevojën e një qeverie të përbashkët me radikalët e Syrizas, pavarësisht refuzimit këmbëngulës të ish-kryeministrit Alexis Tsipras. Meimarakis ka theksuar sërish të martën në mbrëmje se realiteti jashtëpëri krizës, me të cilin po përballet vendi që prej 6 vitesh kërkon bashkëpunimin më të madh mundshëm të partive që votuan marrëveshjen e Greqisë me kreditorët. Ndërkohë gara elektorale në Greqi ndodhet në metrat e fundit dhe sondazhet tregojnë se rezultati i zgjedhjeve të 20 shtatorit mbetet një rebus mjaft i ndërlikuar. Në dy sondazhet e publikuara të mërkurën paradite, Demokracia e Re ka një avantazh respektivisht 0.5 dhe 0.8%. Nuk përjashtohet që sondazhet të tjera gjatorëve të ardhshme të tregojnë një rezultat anasjellët dhe kjo i dedikohet faktit se një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve, rreth 15%, shprehen të pavendosur se për cilën ka të dy forcat politike do të votojnë. Pikërisht në të rregjën e këtij grupi të madh janë përqendruar përpjekjet e dy partive kryesore më saktë dy liderëve Tsipras e Meimarakis. Rol vendimtar në zgjedhjet e së dielës do të luajë edhe pjesëmarrja në votime. Shumë prej atyre që votuan Syriza në zgjedhjet e janarit tashmë ndjehen të zhgënjur apo të tradhtuar nga Alexis Tsipras. Kështu i kanë thënë gazetës Financial Times, mbështetës apo edhe aktivistë radikalëve të majtë. Sipas tyre, Tsipras erdhi në pushtet si një luftëtar i flakt kundër shtrëngesës, por në fund i uli armët si një pragmatist i nënshtruar. Alexis Tsipras vazhdon të shihet nga elektorati si garantues i luftës kundër pabarazive sociale dhe si negociator më i mirë për çështjen e borxhit, por Meimarakis ka avantazh ndaj rivalit të vet në çështje kruciale si stabiliteti i vendit, zhvillimi ekonomik dhe krijimi i vendeve të punës, si dhe në ruajtjen e orientimit evropian të vendit dhe qëndrimin në monedhën e përbashkët euro. Pesor pas hyrjes në fuqi të ligjeve të reja speciale në Hungari, vazhdon ende kaosi në kufi me Serbin, ku kufiri vazhdon të jetë mbyllur. Budapesti refuzon çdo përpjekje për të hyrë në territorin rumun, duke regjistruar edhe arrestimet e para. Autobuset e emigrantëve të nisur nga Maqedonia janë drejtuar për në Sit, një qytet serbe në kufi me Kroacin. Zagrebi paralajmëroi një plan urgjent për situatën, dhe pse qeveria kroate theksoi se në vend kanë një kapacitet maksimal për pritjen e 3.000 refugjatëve. Grupet e refugjatëve kryesisht sirian janë duke kërkuar rrugë të reja për të hyrë në vendet e Bashkimit Evropian pas mbylljes së kufirit të Hungarisë në vijë ndarëse me Serbinë. Grupet e para të emigrantëve kanë mbritur tashmë në pikat kufitare që lidhin Serbinë me Kroacinë, thuajse të gjithë ata kanë si destinacion final Gjermaninë. Situata e re krijuar pas vendimit të Budapestit nuk ka zënë pa përgatitur autoritetet kroate. Zagrebi njoftoi se nuk ka ndërmend që të riduar kryq dhe do të aplikoj kontrole të forta kufitare. Vendimi i Kroacisë është në të njëjtën linjë të ndjekur nga pjesa më e madhe e vendeve të Bashkimit Evropian, përfshirë këtu Gjermaninë, të cilat kanë nisur zbatimin e masave më të forta të kontrollit kufitar. Masat janë të atilla sa shumë analistë kanë nisur të flasin për vënien e diskutim të marrëveshjes së Schengenit, marrëveshje që siguron lëvizjen e lirë për çdo qytetar që hyn
hyn rregullisht në vendet e Bashkimit Evropian. Ndërkohë në kufirin me Serbisë dhe Hungarisë, vijojnë të bllokuar mijëra refugjat sirian të strehuar në përtenda. Në Hungari hyri në fuqi ligji i ri, që jep kompetenca ekstra forcave policore, të cilat mund të ndalojnë dhe të ndjekin penalisht kudo që shkel kufirin jashtë pikave të kontrollit të caktuara nga Budapesti. Hungaria thosë se me këto masa synon të dekurajoj mira emigrantët që përdorin territorin e saj si transit për në vendet të tjera të Bashkimit Evropian. Por lëvizja ka arritur gjithçka, përveç se të ndaloj fluksin, të hënë një numër rekord prej 9.380 emigrantësh u futën në territorin hungares, ndërsa në dy ditë autoritetet vendase ka ndaluar dhe burgosur për shkelje të palishme të kufirit mbi 360 emigrantë. Kancelaria Gjermane Angela Merkel i ka dhënë përgjigje shumë pyetjeve që lidhen me interesimin e funksionarëve të partisë së saj mbi çështjen e krizës së emigrantëve. Ajo ka shpjeguar se emergjenca nuk mund të priste ndaj u veprua me masat që tashmë dihen. Ishte një situatë urgjente dhe nuk mund të prisnim. Në këtë mënyrë, Angela Merkel mëron vendimin për hapjen e dyerve ndaj mira refugjatëve, por për herë të parë diskuton edhe për domosdoshmërinë për të garantuar sigurinë e brendshme në vend. Kancelaria gjermane këtë ditë është në qendër të kritikave të kristian-demokratëve bavarez, por Merkel sqaron se duhet punuar në mënyrë të rregullt dhe të koordinuar për regjistrimin e refugjatëve dhe shteti federal do të kujdeset për çdo gjë në marrëveshje me autoritetet rajonale për shpërndarjen e refugjatëve. Shpërndarje që do të bëhet sipas kritereve të caktuara. Kancelaria gjermane premton se do të ndihmojë qeveritë federale duke kërkuar krijimin e qendrave të strehimit ku do të regjistrohen të dhënat e refugjatëve, të cilët më pas do të spostohen në të gjithë vendin. Në mënyrë paralele ajo kërkoi një impenjim të ri kolektiv në Europë, por në Myni polemikat vazhdojnë të jenë të ashpra pas vendimit të autoriteteve lokale për të mbajtur të ndarë refugjatët nga turistët që vinë këto ditë për të marrë pjesë në festimet e Oktoberfest. Unë e lë postin vetëm po të ma kërkoj populli jo Amerika, sepse në fund fundit pushtetin nga populli e mora në përmjet qjedhive, ndaj nuk e gjithur prej ti se kështu do Washingtoni, këshili sigurimi të OKB-s apo konferenca e Gjenevës. Është kjo deklarata e presidenti Sirian Bashar al-Assad, nërko afërsia ti me Moskën, po përvijohet çdo ditë më shumë, ndaj sekretari Amerikan i shtetit John Kerry paralajmëroi homologu rus Sergei Lavrov, se mbështetja për Assadin mund të përshkallëzojë dhe të tejzjasë konfliktin civil në Siri. Sekretari Amerikan i shtetit John Kerry zhvilloi një bisedë telefonike me homologun rus Sergei Lavrov në përpjekjen e radhës për të sqaruar synimet ushtarake të Moskës në Siri. Kerry paralajmëroi se mbështetja për Asadin mund të përshkallëzojë dhe të tejzjasë konfliktin civil në Siri. Shtetet e Bashkuara akuzojnë Rusin për rritje të prezencës së saj ushtarake në Siri. Moska nuk e ka mohuar këtë fakt. Përkundrazi, së fundmi po del gjithnjë e më hapur, madje duke u bërë thirrje dhe vendeve të tjera që t'i bashkohen përpjekjeve të saj në ndihmë të Asadit. Këtë kërkesë Putin dhe zyrtarët e tjerë të lartë në Moskë e argumentojnë me pretendimin se po ndihmojnë në luftën kundër ekstremistëve islamik. Rusia ka rritur prezencën e saj me trupa dhe armatime në brigjet e Latakias, në një kohë kur regjimi i Asadit po humbet terren ndaj grupeve rebele. Besohet se telefonata e Kerry Lavrov ishte e treta brenda 10 ditëve. Departamenti i Shtetit njoftoi se sekretari i Shtetit paralajmëroi homologun rus se mbështetja ndaj presidentit Assad po minonte qëllimin e përbashkët në luftën kundër ekstremizmit dhe përpjekje ndërkombëtare për të gjetur një zgjidhje politike për konfliktin. Lëvizjet e fundit të Moskës janë komentuar edhe nga shtëpia e bardhë. Zëdhënësi Josh Earnest e përshkoi mbështetjen e Rusisë ndaj Assadit si një bazë të humbur. Analistët mendojnë se ndihma ruse ndaj regjimit të Damaskut nuk duhet parë si tregues i besnikërisë së saj ndaj një aleati, por si një mundësi që Moska synon të shfrytëzojë për të forcuar rolin e vet në politikën globale. Facebook së shpejti do të shtojë butonin dislike në rrjetin e tij social, këtë e ka konfirmuar vetë themeluesi i Facebook Mark Zuckerberg. Një buton dislike është kërkuar vazhdimisht nga përdoruesit që kur hyrin në përdorim butoni like në vitin 2009. Tashmë duhet të mendoheni e dyherë për të bërë një postim në Facebook, pasi së shpejti miqtë tuaj në këtë rrjet social, përveç se do të kenë mundësi për ta pëlqyer statusin tuaj, do t'u ofrohet mundësia të klikojnë edhe mbi butonin dislike, nuk pëlqej. Mark Zuckerberg ka njoftuar se kompania e tij po mendon seriozisht për shtimin e butonit dislike në Facebook. Gjatë një seance të mbajtur në serinë e Facebook në Menlo Park, Kaliforni, 31-vjeçari tha se ky buton do t'i mundësojë njerëzve që të shprehin më tej ndjeshmëritë e tyre. Zuckerberg shtoi se Facebook është shumë pranë testimit të këtij opsioni nga përdoruesit.
Vendosja e butonit dislike është të kërkuar vazhdimisht nga një pjesë e madhe e përdoruesve, por deri tani drejtuesi i këtij rrjeti social nuk e kishte dhënë miratimin për ta shtuar atë. Prej vitesh njerëzit e kanë kërkuar një opsion të tillë, ndoshta sot është një ditë e veçantë, pasi ne fillojmë të punojmë për shtimin e tij, tha themeluesi i Facebook. Tu e kemi përfunduar të ndëruar të reshikues këtë edicion informativ, ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndishtë në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin me numër 38 si dhe në atë të zonës planshit në kanalin me numër 1. Ndërkohë, televizionin Adrianet mund të ndishtë edhe në paketën Upcom dhe në paketën Trin Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me antë një antene të thjesht, ju mund të ndishtë kritësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 24. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet, adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni edhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Ndajemi këtu bashkë për t'ja lënë vendin programacionit në vijim, minuta kofshim.